Irdhau nasi ghayatun la tudrak. Mi knaq këtë njerëzit është qëllimi i paarritshëm. Po. Do me thonë, nëse mendon që këtë njerëzit kanë me t'dasht, harroje këtë. Ja, ja, ja. Do me thonë, sose këtë. Edhe për këtë kanë thonë dijetarët, do me thonë, lodhje shpirtnore është mi knaq këtë njerëzit. Do të thonë, për t'ia bajt qefin këtina, po të këshit, për të kadal mos e ban këtë se idhnohet ky, opa, hajde, kadal mos e ban këtë se idhnohet ky. E di atë rastin kur Nasradini tha kur e kur kesh tu ecë e pata djalin, njerëzit thanë, a ki djali keq e pas kalon babën kom, hipi baba, tu shku thanë baba i keq, pas ka ki, ki hip kin kom, hipëm të dy tha gjynah kafsha, zripëm të dy tha vallaj këto kshi kshi, hecin kom, kafsha shprast, ama tha s'di çka me bo. Edhe ne, domethonë, nëse fillon, si jo, harroj. Domethonë, gjithmonë do të ketë diku që nuk i pëlqen. Unë këtë e them, përderisa i kanë gjetë Allah subhanahu taala send. Përderisa Muhamedi sallallahu alaihi wasallam që është i përsos, për neve mos vet. Po lus Allahun që neve dhe juve na i fal gjynahet inshallah.